Shqipëria është përfshirë nga vala e tretë e pandemisë së koronavirusit. Në 100.000 banor, rreth 3.300 rezultojnë të prekur nga COVID-19. Megjithëse, mjekja e Institutit të Shëndetit Publik, Marieta Dervishi, mendon se duhet ndjekur situata dhe ditët në vijim, për të thënë a e kemi kaluar pikun e kësaj vale apo jo. Duket sikur jemi në valën e tretë të epidemisë COVID-19, kjo gjithmonë duke parë që nga fillimi e curinë e COVID-19 në vendin tonë, për të thënë që a jemi në pikë të nuk mund të themi në këtë moment, sepse kjo sigurisht që do një farë kohe që të shikojmë se si do të vazhdoj e curia e shifrave të rasteve me COVID-19 për të përcaktuar a jemi në këtë moment në pikë apo jo. Personat pozitiv në raport me të dyshuarit që janë ushtruar testimet, kanë pësuar rritje krahasuar me javët e shkuara. Tirana, Gjirokastra dhe Lezhë kanë numrin më të lartë të infektuarve në raport me popullsinë. Transmetimi komunitar, mos respektimi i masave janë shkaqet kryesore të rritjes së shifrave të incidencës COVID-19 në vendin tonë. Kemi patur një incidencë prej 3.374 raste për 100.000 banorë. Kuptohet që Tirana është nga qarqet e cila paraqet incidencën më të lartë, e ndjekur nga dy qarqet të tjera, nga Gjirokastra dhe nga Lezhë. Shifrat kanë treguar që kemi pasur një pozitivitet që në ditë caktuara mund të ketë shkuar edhe deri në 30%. Një përhapje të tillë të COVID-19, specialistët e lidhin dhe me praninë e varianteve të reja të koronavirusit. Megjithkëtë, kjo mbetet ende dyshim, pasi në Institutin e Shëndetit Publik nuk kanë bërritur përgjigjet e mostrave të dërguara për analiza në Londër.